tung, unë jam Albulena, kom një Mitrovic, që 20 vjetë jetë e këto, nuk jam kom kërën pjesën verjore, nuk e di që avohet, nuk e di që shdojët. Mitrovica është një qytet në veri të Kosovës. Lumi i bërkallon për mes qytetit duke ndarë atë në dy pjesë, shqiptarët në njërën dhe serbët në anën tjetër. Qyteti lidhet nga tri ura, mirë po ura kryesore është e blokuar. Kam qenë vetëm fëmi kur ka ndodhur lufta në Kosovë, ndërsa qyteti i Mitrovica është një ndër vendet më të prekura nga lufta. Situata është ende në tension. Është hera parë që jam pjesën veriore, nuk po ndjen edhe çështje sigurt. Zbesoj që kam shkuar në Aton, që tash vesh duhet më kthyn në jug. Tash unë jam mes, jugu është kiton, veri është në anën tjetër, edhe kisha pas qef se cili me mujt me livrit ka dojnë lirëshëm, kisha pas qef qyteti jamës me konin don, edhe krejt njerës me kalu mirë me njoni tjetërin.